shkojmë do dhe rrasin e fundit në Porto Rico dhe të i ka një mund. Të parti që shme është e jërnit ljarë për me bodi që ka më madrë, më madrë se sa ju, më madrë se ego juj, apo e jona, apo së cilit të përshqim për të na do me bodi farë sistemi paralel që i ka një mund këti dhe me mbrojt në policisë. Më ndaj këto e që kjo është a i të vazhdushëm se cilit prindë. Qëfar profilje në shumica e në studenta? Kur gjo ma shumë se ne iniciativë për me themelu një organizatë këmë psiqike. Financiare shumë shtigit psiqike, jo dhe të qatë se pa punë i mërshime dhe komplete. Me tonë ke platformë do dhe rrasin e fundit në Porto Rico dhe të i ka një mund. Të parti që shme, në këtë industrinë kemi zhvillu jashtë dhe shumë së zera, duke përshirë prej platformë mbaje të spitaleve, duke përnu në pjesë emergjente të spitaleve, kur jemi pacientët dhe nëse shkon dhe për pjesë tjera, komplet digitalizimin e danave mjekësore, kena bashkëpunu, më ndaj në fusha tjera, në lojna e VR, ku kena zhvillu dhe disa lojna që Captain 13, në Oculus, dhe më ndaj Janoni, edhe plet lojna tjera, më ndaj me Captain 13 nga këtu në Oculus Connect, 2017, kur Captain 13 të bashkëpunu rëzgjet, loja top 100 VR, jena taku dhe me Mark Zuckerberg, edhe më ndaj kena bashkëpunu me kompanija si TouchCast që jenë zhvillu me edhe jenë duke o kërë nga Apple tash, ka një mes të kompanin SoftBank, edhe krej që të jenë zhvillu për i Kosovës, kena zhvillu lojra si Skenderman 2D, më ndaj kena bashkëpunu me shqidin e këtyne produkteve, kena punu në industri të sportit, me basketbolista si të NBA Dwayne Wade, edhe kena bashkëpunu në këto vite në krejt kontinentet me shumice në kompanijave që janë top Fortune 500 e përpjet edhe mandej këtë kompanija të vogla. Kena bashkëpunu me ndërmarë që veç kam fillu një ide, la ide më shëndrujë madhe edhe kena investu që të ashtu në shumë kompanija ndryshme. Njëra ndërto është Odds of Roller Piper që për në lëmtimin, njëra të pjetë tri kompanija tjera është Hello që miret me, nështë të kini po një aplikacion që i ka pëthuaj se gati mbi 2 milion njëzera që komunikojnë gjithë ditë është duke zhvillu edhe mandej e kështu me ratë. Por gjatë gjithë kohës kemi punu, kemi zhvillu të shka dhe mandej kemi pa që për përfundan që ajo edhe këto shërbime tona për të vendimojnë persona, kompanija mi për nuk po kanë shumë impact edhe kemi deshër për ma shumë impact që si unë personisht këm pas jetë më prekur ma shumë me kryu një loj impact edhe me pas diqka ma shumë se sa teknologjia. Kështu që i mandej, para dy viteve kemi themelu një kompani tjetër që quhet Vianova Health. Vianova Health, tash për dalë pak këndej për tregoj historën, Vianova Health është një kompani specifikisht në shëndetësi në smundit kronike, që ndihmon pacientave në smundit kronike, në këtë rast diabeti tipit 2, congestive heart failure, apo kombinimin të smundive si mbipesha dhe bashkëpunimin e krejt të smundive kronike. Kjo kompani ekziston vetëm në Amerikë, tash ne jemi duke ndihmuar pacientave që mërënda një viti, aty në mjë reduktu hemoglobinin e glibëzumet, ta është jenë amësu dhe në specifikisht shëndetësi, që me ju rritë me pas një mërqenë matë mirë ata, me komunikume familjarët e tyre, edhe kjo platformë ju ka përqy dhe shumë spitarë në Amerikë, që kena rritë në shumë kontratë me funksionin për spitarë dhe vendore në Amerikë dhe pot, ka gjithë permanente që jemi larë në momentin dhe sa përfolim, të ju shëru pacientë, të ju një mua tyre. Jemi partner me Johnson & Johnson, me iHealth, me shumë kompanija që farmaceutike që ndihmojmë atyre me matë komplet vitare atyre në gjakur në dhe i dërgojmë, jemi 400 integrations partnership. Përsi për zhvillimin komplet të një produkte, e bojmë zhvillimin e armës mekanike, dizajnin e produktit, zhvillimin e plakave elektronike, edhe zhvillimin e software. Në tonë krejt vertikalin, krejt që ka inkubatorën, për dërrit një produkte mundohemi me zhvillim. Realisht dhe rritashe kemi përfundu zhvillimin e një produkti, cilin e kemi pasën të rekë si test batch, që e kemi testu vetën atë nga ditë me kur t'i shka. Në shumë i sa e kërës e kena drejt që e s'kema ditë dhe fort, në drejt dhe sene. Po, rrungës kemi mësu. Arsyja pëse kemi fillu me produkt në një industri, t'il është arsyja pëse gjdo në tërmarës hynë në një industri, dhe në një hapsin, se është një vrim, është një hapsin, po më ngesin të rëtë. Do me thonë që ajo apsin cëllën e vrejnë dikush nështë pak ma herën, edhe po ka nevoj me qenë diferencë enorme, asë teknologi super e re e zhvillu me 50 fakultete, ka nevoj me qenë vishë në diferencë me vogël, me cëllën më nëshme pas qasin e në të rëtë. Se jetë e kompanisë në këmë varët zakonë njështë me shtë teknologi,
të gjitha e një produkti, unë morët për zhvillimit konstant. Edhe qasaj rrugës njërës që zhvillon produkti. Ta zhagune se përmendi se të dytë, asu në asagune nuk kemi personalitetit të ekzekutivit, asë njëni të kina direktora ekzekutiv. Në kina personalitetin komplet ndryshe, shumë kontra, nuk kina stereotip i një biznesmeni, për jena stereotipe të founders, të familjuse. Edhe që atë e kena të interesin tonë, sa unë i përmeni ty kompani, po është personalisht një involvum 12. Është një involvum 12 kompani me cilat të marë prej krimit, konceptimit, deri të dole a prej.